planesh ke për këtë verë? Na zbulo pak projekte, muzikë, ku dion pushime? Për këtë verë, në muzikë nuk është që kam shumë plane, sepse normalisht Albani është full on tour këtë verë, me koncerte, me klipe, me këngë të reja. Unë normalisht kam dhe biznesin tim, dyqanin Mimi, dhe ajo më merë goxha shumë kohë, kam dhe dy fëmi, për cilët natyrisht që duhet të përkujdesem, por që për këtë fund vit kam një projekt shumë të bukur, me disa zbulosh, me disa këngë të reja, kështu që e pres me pa durim, sepse realisht më ka marrë malli, dhe erdhi momenti ku realisht dua, do më thonë, gjithë pasionin dhe dashurin time ta investoj. Portokalli, çka kjo zgjedhje? Besoj që është tregon shumë dritë, tregon shumë mirësi, edhe unë sot dua që t'jap sa më shumë dritë edhe dashurinë në dasmën e Kleas. Në alkool, këngëtarët pinë alkool? Jo, nuk është alkool, është roze. Roze. Tani unë nuk jam më 20, kështu që më lejohet, po gjithsesi nuk është se, jo, kjo është thjesht fillestare, meqense fillonata, pastaj unë pi vetëm gjatë gjithë natës,